Prokasa, emision ku mund të ndeshni informacionet e ndryshme në televizionin Festina. Çdo të shtu në 20:20 na keni në emisionin 05. Mund të ndeshni edhe në YouTube dhe në Facebook. Pit Power, të ndron gjendjen, të ndron mendjen. Përshëndetje miqdashur të emisionin 05 dhe televizionin Festina. Edhe sonte si çdo herë tjetër po takohemi këtu dhe në minutat në vazhdim si çdo herë tjetër do kemi informacione të ndryshme nga bota e showbizit vendor dhe atij ndërkombëtar. Por para se me fillu me informacionet e Vlen Cegët se realizimin e emisionit ton e mundson Pia Pit Power dhe Hotel Rubis e po ashtu edhe Butiku Ava i cili përkujdeset gjithmonë për dukjen time në emision. Orta cili është informacioni por me cilin reper apo po besoj që ka prurje më të reja nga dhe më të shpeshta nga reperët. Prurje ka paralajmërime për projekte të reja, është Don Gjoni ai cili ka paralajmëruar të gjitha dhruesit e tij. Të njëjtën kemi folur edhe një javë më parë që ai do të vijë me një këngë të re. Dhe së fundi në një postim që ka bërë në rrjetet e tij në Instagram, ka postuar një foto dhe ka shënuar që do të jetë data 8 prill, lansimi i këngës së tij më të re, Mafia, e cila si duket të pritet me shumë entuziazm nga të gjithë publiku i Don Gjonit pas suksesit që kishte me një freestyle që e ka publiku dhe ka bërë bujt gozat madhe dhe i ka kalua dhe treva shqiptare e freestyle. Po, është shumë në tregun ndërkombëtar është për hapër jashtë mase. Ndoshta kjo është edhe arsyeja që Don Gjoni dëshiron të mbajë publikun sa më aktiv. Edhe të mos e zhgënjej pas atij suksesi që ka pasur së fundi, ndërsa tani ta dëgjojmë një këngë të tij. Bitch, shut the fuck up, pas me bërë ma telefonin. Kur mos të pofsh aftyren e mos të një fshazonin. Kenz publikon për ty, reperi nga Mitrovica, Kenz Rushiti, së fundmi ka publikuar projektin e tim më tri, dhe kësaj radhe erdhën ndryshe nga që jemi mësuar ta shohim Kenzin, ku në këtë projekt ka vendosur t'i këndoj dashurisë. Ky projekt është i realizuar edhe në mënyrë vizuale dhe edhe pse jam vetëm pak ditë nga publikimi, kënga po ecën mjaft mirë dhe po pëlqen nga dhruesit e Kenzit. Në vazhdim e ndjekim një sekuencë të shkurtër nga projekti për ty. Kom rreziku kur që mos me të mungu, veç me të po t'u kesh, veç me të po t'u vesh, gjuva me bukse ma ktheve me gurë. Atër me shtë kalujem të një artiste tjetër, është të Kida e zila së fundi ka paralenguar një bashkëpunim me një reper gjerman. Është të bëtë fjallë për reperin Sambra, artistja pra një orë shqiptare Kida, është të cila është një ndër të më të dëgjuarët në tregun Kosovar, po në estradën tonë, me projekte të soja unike gjithmonë ka ditur të pikasë aty ku publiku e pëlqen më së shumti, kështu duke marrë miliona klikime në platforma digjitale. Ajo së fundi përmes një fotografie të cilën e ka postuar në Instagramin e saj, ka bërë një paralajmërim që do vihet një duet së bashku me reperin gjerman Sandra. Pas suksesit madh që kishte në Palorta me projektin në Drunk, po. Një këngë e cilën unë personalisht e kam shumë qejf. Atëherë Kida këtu ka shënuar gjatë postimit më thënë të saj, ka shënuar nuk nga kam parë kur, por nuk mund të nga rezistojnë, ka shkruaj ajo në këtë postim. Dim pra së fundi ashtu si që përmendje dhe gëzoni këndën e saj të fundit Drunk, e cila ka qenë një hit i pa diskutueshëm, dhe që është pritur ja zakonisht mirë nga të gjuesit e saj, ndërsa tani ta dëgjojmë pra Kidën me Drunk. Se po thua love you nëse mu nuk e nin, fjallë të tua tata mu nuk po mu i mini, se mërë krej qa pata unë i falja për të shni. Dëgjuam projektin e fundin nga Kida Drang, ndërsa tash me kthejmi prap të reperet dhe është reperi dëtë tani cili se fundmi ka publikuar projektin e ti më tri dhe është pa dyshim reperi më aktiv në tregun tun, ku thuaj se gjdo tre jo publikan nga një projekt tri. Projekti para fundit ishte projekti kampion ku poti mjaft suksese dhe për një kohë shumë shkurt arriti të grumbulloj miliona klikime. Ndërsa tashmë jemi vetëm një ditë pas projektit të ri të Artunit dhe
u pritë realisht edhe kjoj projekte në mjaft mirë, edhe pse janë vetëm një ditë pasi që në Brëm ka publikuar këtë projekt, dhe vlenë cikët se kjoj projekt është i shoqruar edhe me videoklip. Para se të publikoj kjoj videoklip, Artoni e publikoj vetëm një video të shkurt në Instagram për kran një femre, dhe me djata luduam se ndonë shtasht, ndonë një femre ti se Artoni, po, Artoni është shumë i rezervuar të kjo pjesa e jetës personale dhe mediat, ndoshta gjithmonë pas çdo publikimit të aludojnë për diçka të rejtë se është ndidhja apo jo, mirë po dëton na tregoj se ishte vetëm pjesë e videoklipit dhe ndjekim në vazhdim. Po që na shumë hera, e po flej shumë bon, bon, derin 2, 3, 4 milion, të nuk e kupton këtë jetë, sa e sa në të pak fjetë. Tani kemi një projekt tjetër i cili do pritet të vi, është modelja dhe këngëtarja Angelina Hadërxhunaj, ajo e cila ka paralajmëruar këngën e re Run 4. Kështu këngëtarja shqiptare e cila jeton dhe vepron në Amerikë, ka muaj cilën ka lancuar, para një muaj ka lancuar këngën e saj, ndërsa tani më njëherë është përgatitur të lancojë këngën tjetër e cila do të titullohet Run 4. E këto do doja tjetër është me fakt me Angelinën e cila është parë në Maldive. Këtu me një këngëtar tjetër i cili po është në Maldive, është Kapital T. Është rënduar për një hiri me së të e di kësa është për të të të. Mirë po që të dy janë parë në tjetën, venë kanë besuar po të në të njëtë venë. Po, venë njëjtë dhe ne me një herë kemi dyshime se janë lidhja apo jo, por... Që ndoshta më bon mund del dhe të regojnë që janë në lidhje. Ta shojmë në ditën në vazhdim se a do jetë real kuj lajmë apo jo. Deri në vazhdim ne dëgjojmë një projekt të fundit nga Angelina. Say all that shit to my face. Tell me you hate me as loud as you can. Caught in my heels and accessories. Heart on my sleeve, I see heart in your face. I know that you feel all of the things that I say. Publikime e paralajmërimet shumë të nga artistë ndryshëm, ndërsa sot dhe është reperi shumë i dashur, ku edhe falem në lajmin para prak për këtë reper, është reperi Kapital T, që se fundi ka publikuar projektin e ti më të ri me titull Diego. Ky projekt ishte paralajmëruar tash një kohë gjatë nga reperi dhe e më në fund filloi jetë sot. Ky projekt është i realizuar edhe me një videoklip të shkëlqyer me skena të ndryshme dhe të pëlqejt nga dhuresit e reperit. Në vazhdim e ndjekim Diego nga Kapital T. Atëherë pas këtyre shumë projekteve të cilët i paralajmëruam dhe lancimeve të këngëve, kemi tash një lajm të hitur për gjithë adhuruesit e këngëtares së Flo Laurinës, e cila së fundi, pra këtë ditë është dënuar me 6 vite punim. E gjitha kjo pasi është akuzuar për trafikim armash, kjo është një lajm vërtet i hidhur, sepse dim që së fundi ajo ka pasur edhe një moment shumë bukur së bashku me bashkëshortin tani të saj, edhe është martuar në Maldive, ka pasur shumë çaste të bukura pasaj edhe udhëtimi i saj në Dubai. Ndërsa tani, siç duket, ka marrë këtë një kohë tjetër e gjithë ky proces pas ndalimit të saj për trafikim armash. Por edhe pas këti lojmi, Fjolla ka vazhduar që në rejtë e sosial Instagram të jetë aktive dhe të publikoj imajën nga Maldivet, ku ndoshta nuk po brem guksët edhe atë shumë për këtë, por të ashojmë se si të jetë të vazhde po. E tani me që kemi një informacion nga shobizin ndërkëmëtar, është këmëtari Ed Sheeran, i cili ka shpërpyrë në gatë gjatë një performance live në një funeral për Michelle Budinski në Melbourne, teksa ka kënduar dhe ka mahnitur të gjithë dëgjuesit apo dhe të personat prezent. Ai dim se gjatë performancës ka shpërtyr në lot, pasi kënga e cila ka qenë duke kënduar ka qenë një përkushtim, një këngë dedikim prapër vajzën e tij. Ai ka lëshuar mikrofonin duke kërkuar falje dhe ka thënë që nuk kam qenë asnjëherë më nervoz. Kështu duke u kthyer dhe duke thënë që ngatrova tekstin dhe duke kërkuar falje drejt të gjithë atyre që kanë shkuar për ta përcjell. Dim se ai është një ndër vokalistët që kemi tani ndër ndoshta më të mirët që ka bërë ta për vitin. Po. Ndërsa tani të ndjekim një sekvencë të shkurtër të këngës së Ed Sheeran.
Miqdashur, ishte kjo pjesa informacioneve që kemi përgatitur për këtë javë, ndërsa tashmë emisioni jonë çdo ditë më shumë po rritet dhe madje kemi kaluar edhe kufijtë shqiptar dhe kemi kaluar në shtetin Maqedon ku kemi ftuar një artiste për promovim të videoklipit të saj më të ri, të cilin edhe ka në bashkëpunim dhe në vazhdim e ndjekim intervistën me këngëtaren Lindita Pupurellku. Beat Power, të ndrogjendjen, të ndrogmendjen. Atëherë mi shëdashër pas pjesës së parë ku ju dam shumë informacione nga showbizin ndërkombëtar dhe ai vendor, tani kemi kaluar në pjesën tjetër të studios të Rubis, ku do zhvillojmë dhe intervistën, kësa roj dhe kemi një këngëtare vërtet speciale dhe ka ardhur sot nga shkupi për me, është Lindita Pupurellku. Lindita, faleminderit që ke ardhur. Përshëndetje, faleminderit edhe juve pra për pjesën që ma keni bërë. Përshëndes të gjithë shikuesit e televizionit Festina të emisionit tuaj në 05. Dhe shkënaqësi që jam sot. Faleminderit, ne jemi ndaçin që të kemi këtu. Sot arsyeja kryesore është promovimi i këngës Pretendon. Një titull interesant, një këngë e cila është përcjellë me videoklip dhe është në bashkëpunim. Na fletni më shumë rreth realizimit të kësaj këngë. Po, është vërtet që projekti im i fundit pra është kënga Pretendon, të cilën kësaj radhe kam sjellur me një kolektimin, me një këngëtar shumë të mirë pra nga Shkupi, me siguri e njihni gjithë, Arshik Miftarin po. Dhe është bashkëpunimi im i parë, do me thonë për gjithë këto vite, flasë do me thonë si projektimi, mirë po ku kam të ftuar koleg special po. Është pra kënga Pretendo, është një titull shumë, ndoshta ju ka rënë kështu në sy, është një titull shumë interesant. Se një kemi dëgjuar të tjerë. I pa konsumuar. I pa konsumuar, po, mirë po këtë do t'ja lejmë, themi ashtu fajn, apo kryesor, tekst shkruesit, pra Vullnet Saliu, i cili është përkujdesur për këtë tekst. Dhe mua, të them të drejtën, kjo këngë ka pëlqyer pikërisht nga teksti këngës. Dhe normal, pastaj edhe melodia ku këtë këngë e kanë komponuar bashkëpunëtorët e mi me cilët punoj shumë kohë, do me thonë NP Records, Florat Gashi dhe Nusret Asani. Dhe erdi deri te ky bashkëpunim që ma ofruan këtë këngë ato, kështu që nuk mendova as pak për arshikun, kështu që dhaj me shumë dëshire pranoj ftesën. Dhe ka dalë një këngë me të vërtetë kështu e mirë. Flas nga komentet e shumë adhuruesve të mi, cilët e kanë përcjellë këngën. Dhe kështu që jam shumë e kënaqur që është pëlqyer. Ndesha të pyesh pse pikërisht vendosën bashkëpunim dhe të mos vish vetëm solo me këtë këngë. Kur thashë të ka pëlqyer teksti edhe ndoshta edhe po se patjetër do të më thënë edhe përshtatet me bashkëpunim. Shumë pyetje me vend se dhe kisha në plan edhe ta ceki. Kjo këngë në fakt më zhdon mua, do me thonë si melodi, ku Nusreti ka thonë ta Linda është një melodi shumë e mirë, cilën kishe mundur ta këndojsh, është stili ju t'i këngës. Dhe është bërë teksti vetëm do me thonë për mua, nuk kishte të bëjë fjallën se duhet tjetë pa tjetër duhet. Po. Mirë po, e pash të arsyshme që me tekst shkruesin me Vullnetin, thasha nuk do të ketë mundësi se këngë, balada kam shumë të mia, të cilat i kam sjell vetë. Dhe kisha dëshirë që të bëj një ndryshim, po, kështu që thash me qenë se dhe titulli këngës është Pretendo, thash kishte qenë mirë që të bëjmë një ndryshim. Le të pretendojmë që jemi pretendojmë në ndonjë po. Edhe kështu që ai ju të shbako të bëja ndryshimin e tekstit, normal djalë vajzë, mirë po si do qoftë, ja ka përshtatur me dhe vërtet shumë mirë, dhe kështu që u realizua. Më dhe që ja ka blejtë. E cike se në fillim kjo projekt ka qenë vetëm si solo projekt, mas ne je keme ndu që të bëjt bashkëpunim, po e pse e zgjull dhe pikresht arshikon, apo ndoshta që është prej qytetit të në Shkupit, apo vetëm e ke po të arsyshme që pikresht arshiku duhet jetë?
A ka qenë plan do një artist tjetër për Bashkëpunim apo në fakt, jo asë përveç? Në fakt unë nuk i ndaj kolektemi, ka këngëtar shumë të mirë Shkupi, Makedonia tashmë sekje, vetëm për Shkupin. Kështu që me Arshikun ka 3 vite që jemi pjesëmarrës në programi festiv, do me thonë Polifonia në televizionin 21 pra të Nine Plus Niqi. Dhe them të drejtën, Arshiku ka një vokal shumë të mirë dhe pikërisht për të pasur sukses një këngë, normal ose duhet përshtatësh edhe zërin e ndonjë këngëtari që mund të përshtatet me mua. Se vokalisht po, kështu që Arshiku e di që është përshtatë se nga ka rashmë të këndojmë bashkë duete në Polifonin, kështu që nuk mendova as pak, edhe Arshiku të ju po që i pishëm që eftova dhe i pëlqeu kënga dhe ati, e ka kënduar shumë mirë, bitë gjitha i është. I përmene edhe gjirimit e vitit 3, nga të rego për këtë pjesën, so janë të mundemshme pasë edhin që zgjosin, ndoshta edhe me urt, gogja shumë, apo i bëni me shumë qefë edhe ato gjirime? Se ko dalem për shembol prej gjirime për një videoklipi që projekti Solo ose Bashkëpunim që është, edhe... Po, ndërsa kur ko gjirime për vitit 3, ato janë më gjatë apo besoj dhe so janë mundimshme për juve? Po nuk do të kisha thanë se janë të mundimshme, derisa edin që shkojnë në një program ku takon shumë miqë dhe mikesha tua, do me thonë kolegë dhe kolege. Dhe diri sa e din se ku merë pjesë me qëfar këngësh dhe në qëfar projektesh, besom se nuk është as pak e mundimshme, po është një knaqësi që marim pjesë. Dhe nuk do të kisha thënë, në përgjithësi do të them se për mua kënga dhe muzika është një relaksim dhe ndoshta gjatë ditës punoj edhe në punë të shtetit jam dhe muzikën e ndjej si një relaksim shpirtënor dhe ndoshta mund të theme relaksim edhe fizik që më pushoj, kështu që me shumë knaqësi edhe i pranoj edhe ftesat e gjirimeve apo aktiviteteve të ndryshme që i kemi. Unë do doja të këtheja prapë të videoklipi, ku është zhiruar, kemi parë skinat të ndryshme, nga të regoa pak për realizimin e videoklipit, sepse me sa di është zhiruar këtu në Kosovë. Po, realizimin e këti klipi e kam bërë në Gjilan, në me thonë të Vali Rancit, dhe ideja ka qenë e bashkëpunëtorit tim të ka 8 vite që bashkëpunoj me produksionin muzikor, po, Back Production, produksionin filmik, pra me Lirim Ahmetin, cilin e përshëndes. Kështu që unë me Lirimin kemi gjetër një gjutë për bashkët, për shumë këngë, për shumë projekte dhe më pëlqenë si punon. Kështu që punën ja kam lënë ati dhe as pak nuk e lodh veten se ku si. Kështu që vetëm thot Linda në këtë pjesë do të vishë të bëjmë gjirimin e këngës, kështu që dhe kësaj here ja kam lënë Lirimit për zgjedhjen e lokacionit, ku është zhiruar po në Gjilan dhe mund të them që kemi dashur për këtë projekt, normal ka qënë edhe dëshira jonë, po edhe dëshira e Lirimit që bëjmë një ndryshim nga ato projektet tjera që i kam bë, po, baladat, kishim dëshirë të zemë pak borën, mirë po, kështu që pritëm pak të bje borë edhe ta gjerojmë edhe videoklipin. E cekje se ke bashkëpunu me produksionin nga Gjilani, nga të rego, së është e vështirë punosh me neve kosovarve? Jo, është knaqësi, jo rasisht, do me thonë, i kam përzgjedh po këtu, jo vetëm me Lirimin, po kam bërë bashkëpunime dhe me produksione tjera muzikore këtu në Kosovë, ku me shumë knaqësi, do me thone dhe e kam pranuar ftesën, po besa edhe kur ju kam ofruar që të marrë pjesë dikundi, normal më kanë pranuar me shumë knaqësi. E përmende Baluada disa herë dhe si që duket i ke shumë qefë, nuk e di pse ma kryove këtë përshypje. Më trego pak dalimin me të kënduar i këngë folklorike dhe Baluadave, cilë ndosht të flenë më shumë. Përshype, tash të njësë të kthejmë në atë pjesën kur kam filluar të këndoj, dhe me thonë unë ka 30 vite që jam këngëtare dhe hapat e para i kam filluar si një këngëtare, do me thonë jam rritur me këngën folklorike, populore.
Mirë po me kalimin e kohës, unë si këngëtare dhe normal kam kënduar edhe në zhanre të tjera, kështu që mund të veçoj unë veci Linda, këngët qytetare, këngët baladat, i kam shumë për qefi dhe i këndoj shumë me knaqësi. Dhe jo rastisht kam bërë edhe disa covera të këngëve, ku kanë qënë, do me thonë, dëshira e shumë adhuruesve të mi cilët më kanë djeku në për ahengjet të ndryshme, apo dhe vetë më kanë kërkuar kur do të bëj këngë covera apo këngë kështu që janë pak në stilin e baladave. Dhe kështu që kam bërë edhe albume me kështu këngësh dhe i kam me shumë knaqësi edhe i kam bërë. E sa ja vlejnë të realizohen albume me një numër caktuar të këngësh dhe këtu duat lidhen edhe me kovera, ta këndosh një kover që ka kënduar edhe dikush tjetër, sa është vëshirë për ty, sepse ne kemi të zhuar duke kënduar live dhe jemi rregullueshme, mirë po sa e ke atë pesdinë që ta këndosh të bukur e më bukur, ndoshta më bukur se edhe vetë origjinali? Po, shife, coveri, dhe me thonë vetë fjalla cover, më kupton se nuk është këngë e imja, është këngë e në një këngëtari tjetër, artisti tjetër. Dhe derisa unë flasë për vetën time, derisa unë e marë këngën që ta këndojmë dhe një këngë pop, përgjegjësi, do të mundoj maksimum të japë të më të mirën të asaj këngë dhe jo rastisht marë këngë që me të vërtet më pëlqejnë dhe janë stili imi këngës, si via melodike, po u apërshtasë edhe ngjyrës zërit tim. Po. E ca ka me llojin e zhondrave cilat i kanë ndonë, por na tregoni cilat janë zhondrat që i dëgjoni gjatë kohës lirë? Po, prap do të këthejmë të baladat. Në isha këmë të këthejmë të dëgjonte dhe hip-hop, ose këndu një artist. Që dhe hip-hop ndëgjoj, ose këto këngë tash që janë generatat e reja, që po i ndëgjojnë më shumë ti, po R&B. Janë këngë cilat i ndëgjojnë vajza ime dhe mbesa ime, nipat e mi, kështu që kam nga ato i kam suar edhe këngët edhe këngëtarët, kështu që më pëlqejmë se jo, generatat e reja ka këngë të reja, tash normal. A ke ndonjë artist që e veçan, që e dëgjën? Po flasin nga të Kosova tani, të më interesan të më shumë. Pse jo nga Macedonia, po se që e dim që ka dhe repira shumë mirë Macedonisë? Po jo, ma tepër ka... Po qëllin do që e dëgjën e në drejtë? Në Kosovë ka më tepër, unë na tem të drejtën ka, ta që më zveqoj, po ka këmëtarë cilët i adhuroj shumë edhe për këtyre këmëtarëve të ri, në me tënda Fina Zekiri, disa këmëtarë tjera. Po, më falë e këzonë, do doja t'i dhe shaktu të realizimet e këngëve që e pyta për videoklipin, sa është e mundimshme dhe sa t'i përkrojnë e familje, sepse ne po dinë që t'i kolton nga një shtet në shtetin tjetër për realizimin e videoklipin, ndo shka. Sa e ki përkrojnë këtu nga rejtë dhe nga familje, sepse dinë që sa dhe që duket profesion shumë i lidhë dhe i kënë shumë i kohë të vështërsit në mbrapa, këgjët më da? Po, unë do t'a kisha falënderu shumë së pari babain tim, i cili ka qenë përkrasi i parë, do me thonë si fëmijë kur kam fillu të këndoj, e pas ta i bashortin tim, i cili deri në këto momente për çdo gjë a i kujdeset që të ndihem, mos të ndihem e lodhur dhe normal për krahjen maksimale kam kajit. Do shtë kjo është arqia që ke bërë kash një kajit, kash të gjatë edhe kash të shumë e vërtejtë, në rrasë nuk ke për krahjen nga familja, po nga dikush i afërt i yti, kështu që normal për neve femrat është pak, sidomos për neve këngëtarët familjare që jemi, po, është pak vështirë, mirë po unë e kam pasur fatin që fëmijët edhe kam rritur, kështu që tash kote fundit edhe jam këthyër kështu plëcisht muzikës. Ta lejmë pak muzikën dhe të flasim në atregani soj u pëlqenë u këtime. Pasi që edhe cekëm se shpeshe ju bjenë të tani nga Macedonia në Kosovë, se i pëlqeni udhëtimet, qoftën edhe për punë kur veni, po edhe të vizitoni ndoshta në një qytet. Është e mirë ajo që jemi gjetur me bashortin njësoj, i kemi qef udhëtimet dhe... Të dytë. Po të dytë, kështu që kur nuk dalim nga Shkupja apo nga Makedonia, nuk ndihemi diçka, nuk është në rregull. Sidomos në Kosovë vim shpesh, shumë shpesh vim në Prishtinë, Prizren, edhe me punë, po edhe për qejf. Kështu, na pëlqen Kosova, ka vendet mira për të shëtitur, dhe në për edhe jashtë, do me thonë, në Evropë,
kam pasur shumë udhime, kam pasur shumë angazhime, do me thonë flas në kohën kur s'ka qenë kjo pandemia. Po. Dhe për mua nuk ndjej lodhje as po nuk e kam kështu bezdik punën e udhimit. Përveç Shkupit, cili do ishte qyteti që do zgjedhja të jetoje? Prishtina. Prishtina. Po. Në Kosovë, rrasë e flasë për rëndet tjera, për në Kosovë, Prishtina. Po, e përmende pandemin, pa tjetër që nuk mundikim. A, dhe në këtë emision. Po, dhe këtë emision, se si ka qenë kjo periud për ty, sa pasi angazhimet muzikore e din që i gjelën anash, për gjithë kjo ka qenë, si ka kaluar kjo fazë për ty? Po, unë shumë, tash pandemia normal është diçka botërore kjo që na ka kapluar dhe normal që na ka deorientu pak punën në jetë, si jetën po ashtu edhe punën profesionale. Edhe për mua, do me thonë, angazhime dasmave nuk kemi pasur dhe nuk e di sa do të kemi edhe këtë sezon verore. Megjithat, unë vetë nga natyra jam kështu pozitive dhe shumë nuk e kam lënë që pandemia të ndikon kështu negativisht e mua. Dhe unë kam punuar gjithkohës, kam punuar këngë, kam punuar covera, kam pasur kohë të mendoj për projektet që i kam realizuar, tash edhe më herët kam bërë disa covera me mentor Sulejmanin, pra violinistin e njohur nga Maqedonia, i cili ka edhe studio. Dhe kemi bërë disa këngë kështu për qefi dhe kemi punuar vazhdimisht, pavarësisht që s'kemi pasur angazhime kështu punë dasmash apo ndonjë ahengu tjetër. Unë gjithkohë se kam kaluar duke punuar. E cike se zakonisht je pozitive me COVID, a ke rezultu pozitiv apo negativ? Po them të drejtën po. Po, unë edhe pse nuk kam pasur ndonjë simptom kështu, po thjesht kur e ke bërë testin, po kemi dalë pozitiv, edhe pse po mu je mirë që e kam kaluar. Po është e pashmangshme, më duhet të thotë që kemi kaluar. Po, kemi kaluar në një farë mënyre. Po, ashtu. Diçka tjetër, po besoj që nuk kemi të plasim për këtë pjesë, po desha të kalojmë te rubrika Tregoj të vërtetën. Aty i ke disa pyetje dhe të kishim lutur mi të rregjë 6 prej tyre. Beat Power, të androgjendjen, të androgmendjen. Vetëm se para se të fillojmë, bëjmë Zuar me Beat Power nga sponsori ju. Po. Zuar, dhe suksese shumë për këngë. Shumë falënderit. Vërtet një këngë e bukur. Tani do kemi rubrikën e rrades, që është tregojë të vërtetën. Po. Do të rrecësh vetëm 6 pyetje. 6 pyetje, po. Fillon nga e para. Ta shumë se... Unë duhet ta lexoj apo ju do? Jo, e lexon jo. Mi po ta lexosh me zë dhe për mi. Shumë pyetje vështirë. Ta shumë se... Familja apo karriera? Do me thonë, këto dy gjëja janë shumë të dashura për mua në jetë, mirë po pa dyshim që familja. Pra, fiton familja. Po, po, a duke i ndërlinë do shtatë të dyja së bashkë. Po, po. Po, kalujem të pyetja dytë. Notja për skimi, asë një rast tjetra. As dit në toj, as dit s'kjoj. Me përte, sepse ju keni andi qenë ratëskijet. Janë shumë reale, nuk ka qka, unë mund them që dit në toj, po me duhet. Për që farë përqen nga pjesa e skote, të vrapim, ose të hecët shë në parë, po, shëtitje? Po, shëtitja, ecja, po, pa dyshim që ecja, po. Ashtu e një angazhuar ti bësh po tjera, që mi vazhën të këtë rejta. Edhe kam nevoj për ecje, kështu që ecja, me sigur. Muzika për mua është diçka shumë e dashur. Është një pasion që me të vërtetë e bëj me shumë gnaci, thashë edhe më herët. Pa e lexuar pyetjen, më herët e thashë po. Muzikën. Po, disa herë përmendet sepse e dim që këndon si e bën tre, po më thanë edhe tre. Po, po atë. Tash e katërta. Bashkëpunimi më i mirë i imi. Pretendo. Po, me arshipun, po. Edhe dy. Po.
Prishtina apo Tirana? Pyetje e mirë. Dy qytete të më dobët. Ndoshta pak më herët e zgjedhë Prishtinën të jetoj. Po. S'mund të them që Tirana. Nuk ishte shqiptare aty. Po lëm vetëm për Kosovën. Po, mirë, po tham që në Kosovë Prishtina. Ndoshta në Shqipëri, Tirana. Mirë, e sa ka dallim publiku? Ndoshta ku e shet që publiku është më adekuat për muzikën që bën ti ose ku të pëlqen publiku më shumë? Prishtina. Prishtina. Okay, e kemi qenë në top. Mirë, është e fundit. Do me thamë po të fundit. Kujt do i kërkoj e falje? Po nuk e di si kam gabu as kujt për të kërku falje, po me gjithatë ndoshta ndonjëherë njerëzit pa dashur bëjnë. E vendoj t'i kam ndoshta. E në rrasë i kam gabuar dikut patashe, i kërkoj falje. Patashe, mirë. I tërhuqë shumë shpejt e gjitha pyetjet dhe desha këtë... Edhe shumë shpejt janë përgjigje. Edhe shpejt janë përgjigje, po. Nuk do të vërtetën, ta më të vërtetën se... Desha të këthejem edhe pak cilat janë planet për vitin 2021, pas projektit pretendo, që ka mendo të nasjallësh? A do jetë solo, bashkëpunim, apo si e ke menduar? Po tash për momentin nuk mendoj të bëj asgjë, se me të vërtet kam punuar shumë, e thashe edhe majrat e cika, dhe do t'ja lej, do me thamë këngës pretendo, që t'kaloj pak një kohë që njerëzit, shikusit, ndëgjusit, po t'a shojnë këtë këngë, dhe normal, planet janë shumëta, normal, nuk do t'mbejte me kaqë, po do t'kemi risi, do me thamë, shpresoj nga shtatori. Si e pratë verën 2021 dhe nga të regot cilat janë mosat në shtetin Macedon dhe cilë është dalimi me mosat aktuale që janë këtu në Kosovë? Prishtinës. Prishtinës dhe Shkupit. Prishtinë, Ferizaje, kam qenë Prizren. Shqipe, plasë kështu shumë drejt. Pak e që kuptime, do me thonë, të neve ka më te për kështu janë masat më rigoroze dhe nga na e njerëzve janë pak sikur më të disiplinuar, kurse tek juve këtu për shë që nuk është ashtu, pak si më lirë, kështu që të neve edhe ora policore, do me thonë, për momentin është, dhe një kohë kishim disa rënjet numrave, mirë po pas të e prap filluan të rritet numrat, kështu që në këtë aspekt mund të them që të neve je vjetë. Qëndrojnë më mirë. Qëndrojnë pak më mirë, po. Dhe... Më mbyllur dhe më mirë. E tash pa tjetër duhet normal të ndigjojmë kush si na për të mirën e gjithë vesh që po. Të kaloj sa më shpejt kjo pandemi dhe t'i kthehemi normalitetit, po. Edhe pse unë mendoj që ma bëk pyetjen për vitin 2021, mbaj shpres që do t'ket diçka, do t'lirohemi mirë, po. Dhe të kemi mbra mirë se jo. Po, është pak problem. Kështu që si do qoftë shëndeti, si do qoftë shëndeti, ajo është kryesore ta kalojmë mirë. Shpresojmë po. Kështu që tjetra punë do të vjenë pastaj. Po, në rregull, faleminderit shumë, ishte kënaqësi të promovojmë projektin tuaj të fundit pretendo në emisionin tonë 05. Shumë faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi edhe ime. Faleminderit shumë, unë uroj që të jemi edhe në projektet dhe promovime të tjera. Me shumë kënaqësi. Përshëndes pra të gjithë shikuesit që na ndoqën. Ju faleminderit shumë edhe një herë. Atëherë miq të dashur, kaluam pra intervistën me Lindita Purellkun për promovimin e këngës Pretendo. Beat Power, të ndrojëndjen, të ndrojëmendjen. Miqdashur, pas intervistës të këndshme që kishim me këngëtarin nga Shkupi, tashmë jemi këtu me një reper nga qyteti Ferizajit, ku e kemi ftuar ta promovojmë projektin e tij më të ri dhe të fundit me titull Unikate. Përshëndetje Flag G, mirë se erdhe në 05. Përshëndetje, mirë se gjitha. Na flisni, keni publikuar së fundi projektin tuaj më të ri Unikate, na flisni gjithçka rreth këtij projekti deri te komplet finalizimi. Projekti Unikate është bërë në muaj, është pritur shumë mirë prej publikot, prej fonsa, prej ketve. Kë bashkëpunim që kena bon me spotin në kornë Arlinda Bozja dhe Kushrim Hoxha,
muzika është një gjizu të X Studio, Ski Studio të Bajrami edhe më prit mirë prej kejtëve muzika, s'kom besu që kom më mërin që ashtë shumë që e muzikë po ma mirë se hera tjera më prit o kondi shka më ndryshe se zakonisht me hip hop ta shë kom bërë oriental është pak më ndryshe për tjera po. Po e cikë se më herët ke këndu ndoshta më hip hop ndërsa ta shë ke ndryshu stilin na të rego pse për qëfar arsye ndryshuve stilin e muzikës. Stilin e kom ndryshu se jam mësu gjithmonë po menisi më ndryshe tjerë, se edhe ku kom hinë muzikë, kom hinë me hip-hop. Gjithmonë kom bo hip-hop, që është një rrethin ngushtë, din që gjithmonë veç hip-hopin e kom bo, po kom desh me po diçka ndryshim të anë ata. Edhe me po diçka më ndryshe prej atë tjera. Më ndoj diçka ndryshe, po dhe prej që mirë prej tjera. Po, na të regom pak për videoklipin, pasi kjo këngë është realizuar me videoklip, ku e ke gjiru, kush ke bashkë, me kë ke bashkë punu për realizim? Ka pos gjiri me shumë vende ndryshme, jam konë dhe pjesa dhe ka Komuna Shtimës sane, kom pos Gotin Burnik, disa gjerime që në kon të vila, kem pos edhe të kruga Kaçanikit të një batalë tjetër. Kena pos gjerime shumë vene, që jam bashkua dhe ka dollë spotit. Ka qeni lirë gjirash bashkëpunimi me kompanin të rinë ke gjiruar? Me produksionin. Me kompanin e gjerimit është hera e tretë që gjiroj me ta. Pa. Edhe më ojna bo si kolegë, si shuk, edhe gjithmonë bashkëpunim në zbashku, nuk kena ndaj problem kur. Është bashkëpunim më i lehtë pasi? Më i lehtë është me ta deri sot se gjithmonë me ta e bojnë në zbashku. Ma herë ti kom bo me të tërkom, po ta është janë më ndryshe. Po, e cikë se këto videoklipet e fundit i gjiron me bashkëpunëtur të njëjtë, ndërsa se i përket onës së studios muzikë na e punan gjithmonë të njëjtë në studio, po i ndryshon. Te kompanija s'ky studio, dhe kom njës që një 3-4 muj, mas shumë ti nuk besoj që kohë që kom njës atë, ma herët kom punu të kompanija Radical Records. Ato janë bo, kom në tripionit, ato janë bo muzikat ma herët, deri so kemë fillu bilin projektet e funi që i kom bote s'ky studio janë unikotja dhe është një tjetër veçaj e mirë. Që dy projekte që janë bo prej ti, të në edhe projektet hip-hop kom bo shumë tjera me bashkëpunim me qytetit që do. Po, po e cikë se këtu projekte që janë bo tjera, a janë projekte që nuk janë publiku ende? Ko shumë projekte që nuk janë publiku ende dhe pritëm nuk publiku. Dhe tarëmën këna me bote qka më ndryshe, këme pos bashkëpunim me treja me artisa treja dhe një qka më ndryshe prej rap tjera se që kom bo. Do të thotë, vendu se fillimisht ke fillu me hip-hop, pas taj i tash me këngën unikote e ndryshu e stilin, po thua që prap do jetë një stil tjetër, apo... Unë me këngën unikote që e kom bo, është konë vish pak so me mëmnime një bashkë më ndryshe, prej rap tjera. Me tregu publiku që e këndën e këta, po. Me tregu që muj me bo dhe diçka tjetër, jo përveç një popit, në konë diçka orientale dhe prit mirë, po besoj që apet kom më këthy një hip-hop se është konë rruga jam prej fillimit, apo? Po, normal, se edhe kom posë përkroje ma shumë prej hip-hopit në fillim. Se shëshninja që e ka ngu rejthi, që e ka ngu hip-hopin, në konë kohë atër kërë ngu ma shumë, të sëne, ja kom njësë më mirë me hip-hop prej viti 2015. Që atëherë konë pak problem, se atëherë ka posë konkurencë shumë të modhe, që janë rrugë, ne kam posë si like bifa me njën i tjetrin, po të anë ma vonë, një ndryshu si se... A, po me ndonë se tash konkurenca është më e ollët, më pak... Nuk ka më probleme, si kur më harët, se më harët nëse e ke bot dikuj në një dis, ose janë kopë me njerë, kanë fillu zonë, kanë më kopë më rokë, njerës me në vezveti, tash në është më ndryshë, tash edhe nëse i banë kryet në muzikë, ju diçka në rokë, si kur më harët shukon. A, ke poste personalisht të dise, diçka me repera, tri... Po, ke më poste, tërse më pas do në grupe, në kon edhe një grupë këndryshor tjetë që në pas kon shumë, edhe ata bëjshin disa, edhe ona disa, i na mënu me kalzu diçka për mes muzikës. Me muzikë, si mesaj, dhe ta nuk ka... Si mesaj, por... Eskalu. Ka pos goti se me eskalu, si do ta ma e keqe, por nuk u bon, kështu që... Ta shirin po që po besej. Normal, se ta shkja ndryshu sanat, ka ndryshu sistemi modhe, nuk javlin më mirë me dikon tjetër. Se se cilë dhe të ngohë për suksesin e vetë me po gjitar me mandryshme. Êshtë ma e mirë që ta të regëndijem për mes muzikë. Unë dhe taj që ju e të lirë disa pak, të kemi të kënga, pse unikate, ke kushtuar dikujt të tekst? Dikujt në shumë e veçanë që është. Apo, dhe me thëmë është dedikim? O shumë e veçanë se mund nuk është. Dhe... Teksti, te që teksin nga kush është shkruar? E këmë bëve teksin, gjithmoni i bëve tekstet. Se më arë këmë konë si tekst shkrus, për dhe artisa tjerë, po s'kom po s'kohë me bëllë shumë muzika për vejti, për të na... Gjitha tekstet cilët i kështru janë për jetën tënë dhe private? Po, për në marë. Për momenti që është ndihesh, nëse ndihesh i mërzeshëm ose diçka normal që ja kushton një muzikë një femës, po nëse jenë tjetër një verë, atëherë mundesh me bëllë dhe hip-hop, mundesh me bëllë për rrugën, mundesh me bëllë për jetën, në vërë prej momenti që është... Sa është të fështi me bëllë një tekst, ose sot mërku ty personalisht?
nuk është edhe shumë e fshirë nësha që e mësu, se në fillim kërë akum nisë më mirë me muzikë, si kej tjertë nuk kom posë lidhe për tekse, për Sisana, kom posë qefë, në gjithë kom doshë muzikën, për në 2015 nuk kom muzikë apora jene që është publiku një tu. Se shto kom rapovodna për rrugë me që është në një judi që ma tej për që më një dikosh ma lartë, po teksin për menimin tam nuk është për vetje, nuk është zorë me buheqë. Se jam sumë. Herën e por kërë akum nisë me mirë me tekse, i kom lutë njerëzit. Bëma një tekst, se shkruma një tekst, se dhona e më konat një vetin që se kom besu vetës që a shumë që më me bo diçka që kom një pëllqy tjerve. Po kërkush nuk kom ka jo ndim, po ma mirë se është kon shambull për mu. O kon shambull për mu që nuk kom ka jo ndim, se nështë aloj që ato mojnë kratyne, edhe ti thonë bëma një tekst, se s'pëm ma shkrum, kështu që e kom dollë vetë. Edhe mas një kuaj që të nështë e kom lip tekst, e në këthim, ka lip tekst e mu, se ju kom pëllqy shumë. Po, Plekgji, ne e promovuam këtu projektin, falem realisht për projektin tuaj unikote dhe tani ne dashëm që të dëgjojmë diçka, një reptur, themi ashtu, live prej teje këtu në emisionin tonë. Po, nuk është problem. Nëse është e mundur, po. Po, nëse dhe në e bajt. Po. 05 Ferry Zaj, tu e mytë freestyle, i gjdo 2-3 vjetë talentat më të mirë, përdolin, dhani i reperat që ta dhik instrumentalin të mirë, jënë për të mirë të për të keqin nuk ta folin, so arë që në vjene i mësaj ku dalë me pi me dosa, 05 Ferry Zaj, takimit të posa, të silët biznezi, të kipun me bosa, të sko kili milicit e na nuk shqitët furja, normal që kiti dojna edhe kiti respektojna, me full për vend të mësa ko fjoj lodhët goja, në shkru për vend të mësa ko vej pra nuk o shkrujnja, që që me pak fjoj 05 pjavri kujtojna, e nëse dojnë me dit ma shumë për mu, une jom flegi, kom dash një për që ato më respekton qyteti, s'kom shukej kom vlozën se shumë gjoni rejthi, dash një prej shumonve ku fullet realiteti, edhe një mesaj dhe me kalzu drejt për zrejti, mësut dërzoni njët ka daldole vjetë suksesi, falimin deri zutit edhe juve për respektin, gjithmon e kom përkrojen edhe prej kit rejthin. Kom me post projekte bashkëpunime me qytetit, kur gjëksu kon kjo që a kini me një prej flegit, arsuja pëse si mënorë se muziken e du me zamër me hip-hop jëm lidhe, kështu që s'kom nevoj për famën. Flek Gji është teknatësi të dëgjëm një interpretim live për ti dhe të presim edhe në projekte tjera. Faleminderit për juve për ftesën. Shpresoj që herën tjetër me projekte më të mira se sa që janë dash. Faleminderit. Miq dashur, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur në këtë emision. E deri të shtunën në ardhshme, ndeshni televizionin Tesina dhe emisionin 05. Bit Power, të androgjendjen, të androgmendjen.